Ish kryeministri i Kosovës, Abdullah Hoti, beson që qeveria e ardhshme duhet të kthej fokusin tek zbatimi projekteve të parapara në marrëveshjen e Washingtonit të 4 shtatorit 2020. Në një postim në Facebook, ai ka thënë se nisma e projekteve të mëdha infrastrukture është interes strategjik i Kosovës. Sipas tij, pas krizës energjetike, projekti i gazit ka marrë dimensione të sigurisë kombëtare, e në anën tjetër, hekurudha përdurëse bën Prishtinën nyje të dy porteve detare, të Selanikut dhe Durrësit, dhe port hyrse infrastrukturore për Ballkan e Evropë Qendrore. Ndër të tjera, ish kreu qeveritar ka shtuar se 4 vite kanë humbur qindra miliona euro investime, nuk kanë ndodhur e mira vende pune, nuk janë krijuar, ndaj shtoi ai: "Kjo duhet të ndryshoj."